Mevlani dhe Juli paralajmërojnë se do të bëjnë një emision së bashku. Mevlani dhe Juli duket që po kalojnë pushime të mbara së bashku pasi ata kanë udhëtuar në disa vende dhe me sa duket, këto udhëtime mund të kenë diçka tjetër nga pas. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi Juli ka paralajmëruar se ata të dy mund të vinë me një emision së bashku, por mundësia e kësaj pjese mund të jetë tashmë e sigurt, pasi edhe udhëtimet e tyre, me sa duket, do të kenë edhe këtë arsye shumë të fortë, udhëtimet në vende të ndryshme, që siç duket do bëhet emision nga dy prezantues, Mevlani dhe Juli.